Përshëndetje miq. Mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim lëngmolle që ron më shumë se një vit. Natyrisht mund të konsumohet dhe më njëherë. I shikojmë të gjitha procedurat radh. Ktu kam mollët, nuk kërkon shumë përbërës kjo recet. Kam 2 kg moll. I pastrojmë nga pjesa e brendshme. Farat, dhe pjesa e fort, natyrisht dhe nga lokura. I presim në pjesë të vogla dhe me njërë do t'i vendosim në tenxheren me uj. Në tenxhere, si e thash dhe më parë, kam vendosur 3 litra me uj. Kështu do vazhdojmë radhë me të gjitha mollët, duke i prerë, pastruar dhe vendosur në tenxhere. Këtë veprim e bëj sepse mollët nuk oksidohen nëse i fusim me njërë në uj. E ruajnë ngjyrën e tyre. Do t'i vendosim në zjarr dhe do t'i zjejmë për gati 15 minuta. E gati për të vendosur në zjarr, i vendosim kapakun. Në zjarr i përzjejmë her pas here. I kontrollojmë. Piruni ngulet me lehtësi, është momenti për ta larguar nga zjarri. Vendosim gjysmën e sasive të mollëve në blender. Mund t'i grim edhe me frullator, por unë preferova të përdorja blenderin, pasi do t'i shtoj një tufë me lulemente dhe dua që grimcat e saj të bëhen sa më të vogla. Shtojmë dhe lulen e mentes. Dhe do t'a grim për 2 minuta në blender. Do t'i shtojmë dhe pak nga lëngu i mollëve. Lulja e mentes e bën tepër të veçantë këtë lëng molle. Sigurisht do t'i japin edhe ngjyrën e mentes, edhe shijen dhe aromën e mentes. Nëse e shikoni, pak nga pak lëngu po merr ngjyrën e mentes. E vendosim në tenxhere. Nëse njëjtë mënyrë do veprojmë dhe me pjesën tjetër të mollëve, duke vendosur mollët pak nga lëngu i mollëve dhe një tufë me lule mente. E sqaroj, lulja e mentes nuk është në energjiku ose dhjosma, ose në anesi e quajmë ne, ajo erza që përdorim për gatim, është tjetër, ka gjethja pothuajse është e njëjtë, por shija dhe aroma janë shumë të ndryshme. Lëngu sërish të mori ngjyrën e mentes. I bashkojmë të gjitha në tenxhere. E shplajmë pak blenderin. Është momenti për t'i shtuar dhe sheqerin. Unë do t'i shtoj më pak se një gotë me sheqer, sigurisht që sheqeri është opcional, mund t'i shtoni më shumë sheqer, por mund t'a bëni dhe pa i shtuar fare sheqer. Ta lini bio, tamam natural. E vendosim në zjarr, do t'a zijem vetëm 2 minuta që mos i largohet shija dhe aroma e mentes. Sa po filloj të vloj, do t'a largojmë nga zjarri dhe kështu të nxehtë do t'a vendosim në shishe qelqi. Unë kam ruajtur shishet e salcës, sigurisht që kapak t'i kam marrë të rinj. Një pjesë do t'a vullos t'a lë për në dimër dhe një pjesë për t'a konsumuar në këtë periudhë. Duke i mbushur shishet, duke i vendosur me kapakun poshtë dhe do t'i lëm në atë mënyrë deri në momentin sa shishet tëftohen plotësisht. Në këtë mënyrë bëhet vullosja hermetike e kapakëve. Pjesën tjetër e vëmë në një kan, e lëm të ftohet dhe e kemi gati për të konsumuar. Pasi i lam deri në momentin sa janë ftohur plotësisht, i kthej me kapakun lart, janë gati për t'i ruajtur. Ndërsa lëngun e mollës unë do ta shërbej, i hodha disa kube akulli, do t'i vendosim dhe një gjethe mente dhe është gati për të konsumuar. Si e thash më parë, në shishe ron më shumë se një vit, ndërsa i kanës ron deri në një javë në frigorifer. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.